Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes bashkim. Urdhroni. Kam një problem, flas në aksamili. Po. Kam shumë kohë që mundohem që kap juve, është një problem i një lagjeje. Që me gjithë kam marrë se juve sukapja do të ora njuz dhe ata nuk morën asnjë marrë. Që problemi keni? Cili është problemi? Problemi është i një lagje që ka 4 vjetë që vuan na korenti, na pensioni, i ullët. Dhe për këtë shkak janë djegur tëra elektroshtëpijaket, të gjdo shtëpije nuk ka shtëpijet mos e djegur. Është një lagje madhe që drejtori dhe ata të oshe duhen tre transformator për një gabin nësë kjo vinë plazhistat ata që kanë sigurisht që kanë hotele se unë nuk kam jam 27 vjetë qartë pak në përshpinë time nuk nësë do të një në freskuse në ato venilatorët edhe kemi shumë problem e sidomos kori gush njëherë nësë kemi asë ditë asë gatuaj në dotë asë një gjë kupton. Dhe nuk vëdo njeri, i kemi dërguar dhe ministri të energetikës për këtë, e s'kemi dhe njeri pa kapur e pashtu, dhe i sa menosë njerë si lajke të dilin në një demonstratë të përgjishme, dhe në tha policia duhet kërkesa, duhet ashtuet, miratuar e një tjetë, të lutem shumë, ju si gazetar që zgjim një shdo problem, ta na e marrë të kjuve sepse shikoj që zgjidhin shumë probleme. Ne sensibilizojmë për zgjidhin, i zgjidhin organet përkase pastaj, pa. Jam i sigur se 24 njuzi është një nga kanalet më të përderuara. Pra të sensibilizojmë për këtë problem që me cilin përballet komuniteti juaj, thonë jo, pa. Për një gabin, edhe në ka gjerë, të lutem, edhe një gabin një herë dhe e mori ish kryetari komunës. Se kështu në, edhe tjetra e mori menageri komunës. Dhe ne s'kemi në një në këto institucione që të pakte në njëset dhe për këtë destinacion dhe të përfundoj këtu. Vinë atje, thëm do të bëjmë këtu gabinë dhe më në fund në të kjo punë. Ju lutem shumë, jemi një lagje të nuk është, është shumë e ngarkuar, është ka që ngarkuar e lagje, sa që nuk shikojmë do dhe dritat. Nuk ne zdo të asë frigorifer, na janë dhjetë një frigorifer mua dhe di televizor, përveç të tjerëve të lagjes që më thonë atje janë të njëjta gjëra. Kupton që digjet. Po e qartë, dhe unë ju falenderoj që ju problemin e komunitetit tuaj e sillni këtu në ekranin ton, ekrani i problematikave të qytetarëve. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, lutem. Do të bëj një mesazh në televizor. Po flisni, jemi drejt për drejt me publikun. Okej. Jam njërë ku gjatë, jam shumë... Vetëm qartësoni pak zërin tuaj, mbani mirë telefonin që t'ju dëgjojmë mirë. Jam shumë e pak nashë, jam njërë ku gjatë kësu në të Shkopi. Emigrante. Nuk ka asë uj, nuk ka asë regull, asë policia, asë kërkun dhe asë një gjatë. Dhe kam një kërkes tjetër bashkë kësaj. Po? Që shkollat, universitetet dhe shkollave nuk janë, bëhen me lekë. Zante që janë të vjetë, që janë mundu 5 vite, marrin vjeta me yllë, që që thonë të Shqipëri. Edhe nuk hapen bursa. Nuk japin të drejta studimi, për kam përshtypjen që matura shtetërore i vlerëson nxënësit me rezultatet larta. Së është e vërtet, nuk është e vërtet. Kam personin i fjalë, kam kërku dhe këto... Po, nëse, si është historie e personit, që thoni? Gjithë vjeta, kam arë gjithë vjeta, dhe nuk i ka dalë drejta studimit aty ku e ka provu. Qartë, pra bëjmë manovrime, thonë jo. Po. Unë ju falenderoj që dhe ju silni i këtu shqecime tuaja. Urdhroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, flisni ju lutëm. Zoti bashkim. Po. Përshëndetje. Mirë mëgjes, urdhroni. Një banor i Sukrit jam. Po, cili është problemi që do një silni? Pa, po fillon shkolla tani pa mas 2-3 ditësh. Po, me datën 11 në mas gaboj. Po, fëmijët akoma s'kanë marrë ato, qa që uenë? Librat. Jo, librat, jo, dëftesat e vitit që kaluar. A, dëftesat e vitit kaluar, po, një anomali kjo në mjaftë shkolla, po. Pa, të shi kjo është një problem, duket. Po, sigurisht, të shi problem shumë i madhë. Një vënes e tilë për marjen e dëftesave nuk ka justifikim. Është një drejtorë shkolla, adje ke shkolla në nëmbjeqare. Po? Që aje ka mëndjen vetëm për 7 kile, qdo muaj nga 2 kile. E se kam përshtypjen që nuk është vetëm problemi një shkollë dhe një drejtori, këtë gjë. Mund jetë një Shqiprin, po...
Flasim për ato fëmijë tan. Po, unë ju falenderoj që sillni këtu shqetësimin tuaj, është vërtet një situatë anormale që po fillon viti i ri shkollor dhe nuk janë marrë në mjaft shkolla dëftesat e vitit kaluar. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Është larguar ky qytetar, por sidoqoftë telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Zoti Bashkim. Po, flisni, ju lutem. Kishi ja 3-4 gjëra për të thënë sot në emisioni. Flisni, publiku po ju dëgjon. Në lidhje me atë zonjën kryqëtare që ka një javë që e vrau ish bashkëshorti i saj. Po. Dhe të gjitha politikanët vënë kujën dhe në duar të kokë tani mbas vdekjes. Sepse u interesonte që në kohën që ishte gjallë ajo, që të ky ta qonë aty ku e qoj, sepse u kapë në turës dhe ajo gjukata e kavajës, i bëj një gjyqë pjesarat dhe amnistia e ndori fare nga burgu dhe përpunduam këtu. Me gjitha të sot i bashkim, pa? Unë them që një qose ka shtetë të në Shqipëri, ti majtë të treta gjyqtarë që kanë gjykuar atë kriminelin. Alo? Po, ju dëgjojmë, flisni. Vetëm ju lutem, bjerni një pak shkurt se tha që keni 4 probleme. Nuk do na dalin 2 minuta. Po, zoti Bashkim, dhe ti gjykoj ata sa më shpejt. Dhe për atë motrën që ka vatu në burkë, unë i bëj një firre dhe gjithë qeveris shqiptare që ta dënoj me vdekje. Po, kjo ishte problemi. Dënimi me vdekje, çfarë do të bashkim ne shqiptar nuk bëhemi shqiptarë. Ky ishte problemi i parë, i dyti. Po, zoti bashkim. Flisni. Dëgjoj të gjithmonë shqipin të anë aty që lexon mjes për mjes dhe nuk flet aty lloj gazete për këta pensionistë që kanë mbetur si italian në 39 qafën e Kicokut që mbet rrazhur mama mia dhe kur vatra në Vlorëve atje i hodhën vlonjatë vetë marrën fund. Kështu që ka marrë fund pensionistë këtu në Shqipëri, marrë nga 100.000 lek, 70.000 lek, 80.000 lek, dhe të qira ta së prezekutuar të rabëjo, marrë i kështë kese, marrë një pasi, besoj, pasoj, vërë zotri, po në të tjerë që e ndërtuam Shqipërinë, qa do marrë më neve, apo të marrë nga 70.000 lek, që s'kemi mundësi të marrë dhe 100 gram kryp. Po, dhe problemi të tretë. Në të lutër shumë, zotit bashkim. Po. Unë dua që të nasjeroj. Kjo qeveri që e ka marrë dhe e kemi nërruar dhe kemi respektuar të qeveri 4 herë në radhë. Që që neve... Pra qëfar do të bëj kjo qeveri për pensionistët? Qartë. Problemi tretë? Nuk preferuar e të problemi tretë se tretë të angra për dyje. Faleminderit atëre që solët probleme të rëndësishme në emisionin tonë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mëngjesi. Urdhroni, ju lutem, flisni. Jam një banore Durrësit, Shoku Bashkim. Po. Jetojmë prej vitit 96 jetojmë në Durrës. 5 veta. Po. Një çun me aftësi të kufizuar, ma keq trajtojnë aq shumë sa nuk kshu mo. Ku e të keq trajtojnë shumë? E keq trajtojnë, me është në asë si të kufizuar. E keq trajtojnë aty në lagje, ku? Në shkollë, ku? E trajtojnë, si, më mere me mend, në asë një institucion nuk njithët si person në asë si të kufizuar. Nuk e njofin si... Nuk e njofin si person në asë si të kufizuar. Është i martuar me di fëmi. Po? Qërë në 2007-ën, është martu, një faktur dritas nuk i vinë në mëndati. Ashtë keqë si e trajtojnë. Po pak më qartë ju lutëm, kush keqë trajtimi? Keqë trajtimi është se nuk njifët për jashtë ligjit, nuk njifët si person me asësi të kufizuar ligjit në asë një institucion. Po ashtë ke dritat, ashtë ke shpia. Po statusin... Ashtë ke shpi, s'ke dritat, s'ke kështu...
s'ke shtëpi i ti. Më fal, nuk jeton në ajër. Më fal, po që ka disa institucione që japin statusin e personit me aftësi të kufizuar, apo jo, më duket. Është me aftësi të kufizuar e ka statusin. E ka statusin. Po pse nuk i njihet? Nuk vjen në emër të tij faturat. Nuk i njihet. No, nuk këtu në Durrës. Bashkia e Durrësit. E drejton aq keq sa i ka marr në korrupsion, për burim korrupsioni e majn. Më fal, po e majn për burim korrupsioni. Më fal, kush tani un dua të di kush keq trajtimi konkretisht. Keq trajtimi është me mashtrime. Vije përveç komenteve, jo komentet, unë dua faktet. Kush ke trajtuar këtë njerëz? Ke trajtimi është me mashtrime, me korrupsion, korrupsion masiv. Po ku? I kanë korruptu vlezni të ati, sa së bërë më, 2500, 2 milione gjithë më kanë marë për dritat së të hajtë. A, ka pasur dritat papaguar? Jo, nuk i ka pasur papaguar. Po, në esqaroni në qikmirë, ku është ke trajtimi, jo lutëm. I kom gjitha libreza, por nemën të jatit si ka vdik që 6 vjetë. Nuk jam drojnë atë emnin, nuk e ven emnin e këti, se po e ndimojnë, po ashtone. A, pra nuk i vinë faturat në emër të ti dhe nuk përfiton asgjë nga statusi, thonë jo. Mesa përpijem të kuptoj. Jo, nuk i manë për vete. Gjithë me vjedhje, me manipulime, me poshtërsina. Po unë ju falenderoj dhe juve që sinë dhe ju problemin që keni, si kur tishit pak me qartë edhe ne do të mund të bëni një bashkëbisedim dhe mund të sensibilizonim dhe më mirë për problemin tuaj. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes i bashkë. Urdroni, lutem. Jam një qytetar nga Fieri. Nga Fieri, po? Po, kemi një problem me anxhesorin e pallatit, Ari 04. Po? Qytetarët nuk paguajnë, po? kemi vajtur të tek bashkia, bashkia thot e shpron e për bashkët. Neve tani kemi këtë problem, që do në ndodhë si ajo vajza që u doqë me atë bebin atje, kurse për këto gjelbërimet që këta edhe për televizorët, ne na i mbaj parat, pëse mos ta fusim bashkia këtë dhe agresori që neve ta paguajmë si qytetarë këtu, se janë të pa shudhi njerëzit, nuk mirë kuptojsh me këta, dhe do nga gjenjë që ne do digjemi e do vritemi këtu me këtë agresori. Kam përshtypjen që zgjidhja do të bëhet duke vendosur administratorët e palateve, të cilët pastaj do të detyrojnë që këto pagesat i mbledhin. Unë ju falenderoj si do qofë që silni këtë problematikë, që është i problematikë e rëndësishme, dhe që dëshmonë për mangësit që kemi në jetën në komunitet, dhe për gjejshmërin që kemi dhe për komunitetin, atje ku banojë. Urdroni. Mirëmëngjes, zoti bashkë. Mirëmëngjes. Duhet ngrihet një shqetësim për arsimin në Mallakastër. Po? Duhet ngrihet një grup komisioni nga Ministria e Arsimit dhe të vitë verifikojnë shkollën 7 dëshmorë dhe 9 dëshmorë në Bejarëm. Qëpë se një nëzënës di tabelën shumëzimin nga klasa 5 dheri të natëm, mbaj përgjësit ligjore. Pse, me ndoni që mësim dhe një është e dobet? Mësus janë analfabet. Po? Êshtë zero. Drejtorë kanë quen një varrezaqi aty që mërët me varre. Falemderit edhe ju për denoncimin që bëni këtu. Janë fakte që meritojnë dhe verifikimin nga drejtoritë rajonale. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zoti gazetar bashkimin. Urdroni. Kemi një problem qumëtër se ishëm në rrugën e Ordamisja këtu në Tiranë. Po? Në uzina Dinamo ku janë shinat e trenit. Po, urdroni, flisni. Kemi 4 vjetë që përnastirë policia vërdalë, në kanë pritur avlit, e qëfar nuk në kanë berë. I kemi vidjet me radhë. Tije në ka tirur rajoni policisë, komisariati në Mutret. Ha? Edhe ka thënë, mos të beni, shërë me policinë dërtimore, se ne do të marim në rajon. Po pëse? Ani problemi është këtu. Si, përse i prishin ato? Ka në i projekt aty? Jo, nuk u ka projekt, këtu bëhet një rrugë me miqësi, me pulqetarte, ishë pulqetarte parë, edhe neve tani këtu jemi me ca shpitë vjetra, me qërpica akoma, jemi një 6 familje,
Edhe dua ta bëjnë të rrugë pa komision, pa vera një vista kuqe, pa u matur, pa u përgjërgjic. Dhe pa dëmë... Ajo firma punon me kokën e vetë. Dhe pa dëmë shpërbyrë... Ajo qipi 50 metrë, 8 metrë, 10 metrë të gjerë. Mm-hmm. Dhe neve sot nga kanë lajmëruar që të dalim jashtë, se vjen policia, të nga prishë që të pitë. Ju i keni shtëpitë dhe ambientet aty me leje, me hipotekë? I kemi ambientet të ndërtuara të 1930-s. Po, edhe nuk ka as projekt as gjë. Jo, ju keni në hipotekë apo jo? Jeni pronar të? Jemi dhe me hipotekë me të regjistuara. Po, zakonisht në këto raste, kur merret për interes publik, në këto raste nuk fillon puna pa bërë një dëmshpërblim, po. Më falë, zoti bashkim, po? Tu merret për një interes. Që do bëhet një rrugë të falco, kuptove për të bërë palate të disa firmave. Pra nda, ju lutemi shumë sot, ju si gazetar, i televizion 24, nga tërgoni gazetarëm të zdisën që a do ndodhë sot këtu. Sot ju kanë thënë që dili nga shpia? I dhe po, sot të dili nga shpia, lironi vendit do monetarisht, lironi vendit monetarisht. I bejt firje rjo veljes, ne nuk jemi në kundërtim të mos bëhet rruga, rruga se të bëhet, po të dërgoj inxinjerat e bashkis, të dërgoj topografët, të amatin, të venë vizën, edhe të nga thonë, prej këtu, diri këtu e shë rrugë, neve këta nuk nga ka dhe nga zgje, vetëm nga silin të shkresa, ta? Edhe nga thonë që prishin i shpit monetarisht. Ju lutem nga dërgoni gazetarë sotë. Po, në falenderoj dhe juve që në besoni halin tuaj. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni. Urdroni, lutem. Urdroni, flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po? Ti duke. Mirë, urdroni. Mirë. Unë në bashkimot desha të i dhe kërkoj edhe të i thëjë një mendim. Po? Sepse këtu kam vënë në re, në për institucionet të ndryshme që unë kam dashur të bëja punë të një, të shkoja të bëja disa problemet të mje, kam parë që bënin dalavere. Edhe përndaj dhe kisha dëshirë, këthoja krye ministrit Edrama, për ministrinë e drejtësisë që bënaj, veç kësaj të ndërtoj edhe një të bëja dhe ministrinë e shejtanlikjeve. Vetëm kjo kam ngelur. Me këta maskarej që kanë përzyrë. Pra diri këtu ka shkuar puna, sa të institucionalizohet e keqa? Po, kështu po bëhet këtu sot. Ka që shumë ju ka plasur shpirti në përzyrë, a? Po, këta kanë përë. Po, një falenderoj dhe juve që sini në mënyrën të uaj, shqetsimin se shfarë gjenë në zyra qytetarët. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Mirë mëgjes. Më lutëm, për shkë po klasë. Bashk po flasim, urdroni. Po, jam një zërë nga Elbasanit. Po? Edhe kam një problemi tim. Po? Kam dy vjetë që vuajmë me një smuni, me kancer. Me trajtohëm në spital, mirë po kam vajtë gjithë. Këtu spitalet që janë të më dhanë letën e kemi tira. Dhe kam dy vjetë që ato mu më thonë që nuk ka dalë liqë për të lojë smunje, që unë ndërkohë mazdatës e si gjatë më ka thonë për të apërgu prapë. Edhe në shtëpi jam shumë me varku, që kam aju 20 njerë o apërgu në Greqi, se këtu nuk me përvaluashin do smunje, ta një vazhdova prap një kimet këtu, edhe që të marë pak dhëmë për të marë i latëse, për tik ma kim s'kam, që duhet një kohëm, duhet marrë lek borgë. Edhe shtëpi, vini që kohën e qoni një gazetar, që janë në mështjet fatet, më kërësem nga tërmeti, më ndimë mund që i rrugullova pak, edhe rrini e gjenje shumë njërëvëshme, nuk kam asë punë, asë përkraje, asë dojgjaje. Po, janë halet dhe shqesimit njërzore, që nuk gjenë përgjigje dhe kujdesin dhe shtetit. Jemi në 2 minutat e fundit, urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zoti bashkim. Urdroni. Një qytetar nga Tuka Linza jam. Po, urdroni. Kam një problem të tjerë. Cili është problemi? Kemi disa muaj që kemi hyrë në palatet e reja. Po.
jam instaluar edhe masat e drita dhe të gjitha, nuk na vjen fatura për paguar dritat. Shqetësimi ynë është kjo. Do na grumbullohen disa muaj dhe do na krijojnë vështirësi financiare për të paguar. Në vemi atje në interesohemi në instanca përkatëse. Çfarë thon? Jo, nuk jam futur në sistem. Ku diu, nuk e di. Disa justifikime absurde. Unë se kuptoj se çfarë ka, çfarë vështirësi e ka që të futet në sistem kjo gjë. Po pra, se dhe sistemi njerëzit e krijojnë, po. U bë kontrata. Po edhe në sistem të muat në si qytetar më vi fatura, se pa. Nuk është vetëm shqetësimi, është shqetësimi disa banorëve këtu. Po, është një vones pastaj që grumëllon shumë para dhe ju krijon vështirësi, po. Po pikërisht, po një dhe dyta, a nuk është edhe interes të keshit të... Që ti marri sa më parë dhe çdo muaj, po. Neve, unë qëmë se nuk paguaj dritat, në qëmë se e kam kontratë, në nuk paguaj dritat, rendat me vratë në pritat, se më pritat linja. Po. Po në këtë rast, ju lutem, duam një sensibilizim nga në juaj, duaj një gazetare, që kemi ju, të vej në OSHN, atje ku është, në gjithë të interesohet për të... Për të përshpejtuar ritmet e hedhjes në sistem, që në fundit njerëzit i hedhin në sistem këtë të dhëna. Unë ju falenderoj dhe ju veqësini dhe ju problematikën që ju shqetson, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, të njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.